Të ndihmosh ata që s'kan mundësi të paguajnë, është diçka jashtëzakonisht humane dhe diçka që ndoshta më së tepër me këta mjek të lidh në këtë temë. Në studion e mirëmëngjesit Kosovë kemi të ftuar sot një mjek dhe një infermier. Me ne është Armand Drexhepi, mjek dhe Qëndrim Berisha, infermier. Mirëmëngjesi, mirëserdhët. Mirëmëngjesi. Mirëse. Jeni të mirëseardhur. A mundesh më na tregu doktor në fillimisht, ka ju lindi ideja për një iniciativë të tillë dhe që sa ku e bëni një gjë të tillë? Me thënë drejtën, unë e kam porosi prej prindit, ndjes pas prej babit, që më thotë mi ndimu njerëzit atat që kanë nevoj, e nuk kanë mundësi me pagu. Mirë po edhe të i pa kushtet në cilat po jeton shushnia këtu të ne, e kom vendosë që sa do pak atë njohori që e kam pushën e mjekësis, ta ofroj për ata që nuk kanë mundësi me pagu edhe që kanë, dhe thotë, një status ekonomik pak ma doptë. Andaj edhe ku marrë këtë iniciativë. Që sa ku? I kom, ka shumë ku, do të për 2017-ës, mirë po kështu ma publike, me thoni ka që një 4-5 muaj po. Po, intenzivisht kështu, dhe një terena po se? Se, unë e kom udhëtoj, do të për në punë, me veturën time, që kam private, edhe e kom qitë një lejmëre më atë, e kom publiku që kush ka nevoj, më në pa problem. Jo kontrollon ndalën edhe po. Nëse ka qenë edhe nëpër media. Ka qenë edhe nëpër media po, kështu. Po, kanë qenë e kanë publikuar, tash dikush e ka fotografuar atë lajmërimin edhe e ka qitë në rrjetet sociale, mandej e kanë marrë gazetarët edhe e kanë një veprim jashtëzakonisht i mirë. Shumë faleminderit. Tregom drejt doktor Apriton. Ju. As pak. Ju. E bën me shumë qejf apo jo? Është interesant se është një profesion që është shumë atraktive dhe shumë nxit. Do thot vazhdimisht kur e sheh që ke shumë më ndihmu dikujt na të rrek halo më shumë, me do thot me bë vepra të mira dhe punë të mira dhe e nini fart knasje definitivisht. Është rasti i njëjtë edhe me ty, Qëndrim? Po, edhe unë mirë na, domethënë me këtë profesion humanitar, që shpej muaj shenjtë Ramazanit, muaj prill, ku e fillum me një rreth shoqënor, qysh me kontribu sa ma shumë edhe sa ma mirë në shoqnin tonë, edhe vendosëm që me dalë në qështo me vizitu, mi gjetë mas pari familjet, cilët i kanë kushtet pak ma të rënda, pas taj mi vizitu, nuk i nabona i farë punë e sa të ma dhe një matje tensionit, një matje glikemis, qa kina mujtë me siguru është sigurimi i barnave, pas që s'kam pas. Nëso me një vullnet malë, po normal që edhe përgjithsia është shumë e malë. Se ka jarë ka ndodhë që edhe gjumi nuk të merë, të menu se qysh mja dalë sa ma bukur. E nëso me familje, o në deshta me cek, edhe një rast që mdo dhe mu mbrëm, isha të një familje, me në thërëm kështo për qefi, se tash me një parforme edhe familiarizomi na me këta. Normalisht. Në thërëm për qefi edhe masi që dolem të e cudhës, një zoj vetë se në thirin, tha, a më një veç me orë me në këshyrë. Edhe na unalëm edhe me njerë pa e zitu shumë, dje që i kish pak kushtet ekstreme, po njëjtë në kohë që anaron në sy krejtve që ishim brëm, ka që djali nuk e gëzën të një shëndet bashkëpjohet. Edhe gjatë rastisje se pyta, thashëm falja, ka bëna eksident djali, a urzua diçka, tha po, kur i ka pas 4 vjetë, i thash po e kini qute mjeku, a beson tha që asë njerë se kina qu se s'kina pas pare, jena tut edhe pej bornave, qatë që vartënia është këto, edhe i thash po, a ju vjen keq në sonë? Po, ka shërbime pa pagesë, për shembull. Po, mjekësia familjare kontrolla është 1 euro. Po, është po, e përballueshme ose mundet ndoshta edhe mos me pagu fare. Po, nëse në raste edhe vet familja i shtut, edhe ta ajo ne morra e dërgova në qendrën e mjekësisë familjare numër 4. Pe aty vetë se ja nisi ekzaminimi i matutjeshëm ku u dërgua edhe në QQK, ku e përsollëm edhe ne. Dhe shpresojmë që kom ushnush sa ma shpejt edhe sa ma mirë. Cilat janë domet që i ka pësua i pacient? Domet i pat edhe që u shifshin ka janë bosht i kurizor, në tecje, si edhe në domet psikologjike, traumatike, kështu. Normalisht, normalisht. Doktor, sa mundet me përjetu rënd, ose sa mund me qenë domet pariparushme të pacientit që ndoshta për një euro kontrol në qendrën mjekësisë familjare e Elen, kaq gjatë, 14 vite pa dërguar mjeku. Unë mendoj se nuk është vetëm çështja tek në këtë rast te pagesa. Mirë po mungon edhe një edukim shëndetësor i mirë fillt. Tu fillu do thot prej
shëndetësisë primare që janë ambullantat, që KMF-t, QMF-t. Edhe si shoqëni do thotë i mungon kjo. Vlen cekët në këtë rast, për shembull, te fatkeqësisht te shoqënia jona e shumë vetëm pjesën, them ashtu, kozmetike, vetëm estetikën, nëse e sheh që po çalon fëmijë ose pacienti pa marrë parasysh, ose që ka një shtrembrim ose një deformim në fytyrë ose në gjymtyrë dikon. Mirë, po në këtë pjesën psikologjike të përjetimit post-traumatik, fatkeqësisht te ne nuk përfillet, edhe është shumë e vogël. Shumë njerëz mbesin me traumat pariparushme për shkak që nuk trajtohen në fillim ashtu si duhet. Mandej ajo shkon vetëm tu thellu. E do shtak me këto krejt them që pak edhe duhet ma shumë në mjekt dhe infermjert përgjësi shëndetësia me punu në propagandën shëndetësore, them ashtu. Që sa ma shumë informu njerëzit edhe mi bo, do thot, ma të kujdeshëm për shëndetin e vetë. Pa tjetër. Qëndrimi tha se rasisht ja ka njës, prej muajt Ramazanit dhe i kam bet një farë qefi me vazhdu. Edhe ju e pas këtë pas porosi nga Indjeri Babaj në mënyrë që profesionin e jetë mi përngjata më në mjekut edhe në tardmen. Dikuj, dikuj të hynë në qef parët, juve ju ka hynë qef humanizmi. Po, tash parët nuk jenë gjithë shka. E vërtet, është knacin që ta japa e ndim që i jep, pare po, nuk mund të është edhe një farë ndjenje veçan kur ti arrin dikuj mi ashnush, një plak, mi ajek, një breng, po njëjtën ku është edhe një farë knacije veçan kur e shep prindin që është krenor për ty. Kjo do me thone arrin gjdo kol. Është një knaci që nuk muj asone vet me përshru se qysh njët prind jem pa. Për deri so, në fakt, unë e kur e kum njësto se kum kalzu prind veç, ta shë për ima detajesht, nuk ju kum tregu prind veç, edhe e postoj një shok i cili është edhe bashkë pjesëmarrës Vivianit Fejza, e postoj një postim Facebook, edhe me njerë Bobi, a që këtë djallë jam. Edhe nuk tha, e ka dit. Po, bravo, Abden, edhe kur jëmë shku në shpik, në ditën e nesër me i kumë po të kojtë, qatë që jënë konë krenor, Qysh jo? Unë zdimo. është shumë e mirë, sepse e dim që jeni edhe modest, për shkak se këtë e bëni, se ju vjen nga brendia, se kene edhe profesionin e tjilë. Unë e di që shumica e njerëzve ndoshta në shtetet e huaja, profesionin e mjekut apo infermierët e marrin vetëm nga nevoja për me ndihmu tjetrit, sepse kanë një shpirt human. Te ne nuk ka qenë kështu, kanë dasht një, në familje me pas një mjek pa tjetër, edhe kështu stimulimi ka njës. Ndërko që në shtetet e jashme, shtetet përëndimore, njës nga nevoja me qenë human. Ashtë në interesant se për në mjekësi duhet me pas atë intuitën. Mjekësi vinë intuitën. Edhe ju, për shembull, mund të bëhet mjek, po ju një mjek i suksesshëm. Se, si thujnë populli, një fjallë, mjekësia është zanat. Edhe duhet me përfitu edhe me një rivë, mirë po edhe me shkatësi fizike, praktike. Edhe është interesant se fatkeqësisht e shumë njerëz ndikojnë edhe familjarët edhe rrethi i ngushtë, ja perinatit këshive, po, ja perinatit një fëmë, po, gjithë qysh një mjek më konë, po, tash ai në këtë rast studenti, anihet mirë në që ato që pe e ban ajo, ajo është tjetër temë. Mirë, po, unë mendoj që nëse, pa morë parasysh drejtimin që fare vendosë me studiu, nëse ai ka qelë dhe ka prirje, mos të ndalohet. Me siguri nëse donë të bëhet piktor ose aktor ose me siguri do të jetë i suksesshëm nëse donë atë drejtim. Gjithmonë. Edhe për mjekësi është e njëjta. Mirë, për mjekësi do të më konë shumë lidhje me humanizmin. Normal, do të më konë zakonisht njerëz që janë më human, mirë po edhe njerëz që kanë një farë intuite, një farë prirje, do thotë që pak a shumë edhe me që thunë anaf më mermendja, po e di pe shoh, pe e ndjen ato vetë edhe mandej ka rezultatet mira, jo vetëm nëse e mëson libra ashtu edhe njërë për duhet me pas edhe një farë afrije, një farë përqëndrimi pak ma në vete edhe kupton edhe ma mirë pacientin, se jo gjithmonë vetëm gjuha fletë. Nga njerë edhe pjesët e trupit edhe ngjyra e lëkurës edhe është edhe prej aty në themeleve të mjekësijës që i thujnë na auskultacioni, palpacioni, prekja, shqyqimi, ato, ndëgjimi, krejt shkojnë bashkë paralelisht edhe e japin një rezultat mirë, po ta shkandale dhe... Doktor, ju shumica e doktorave lëshojnë vetën deri në këto masë, për shkak se e ruin pak edhe vetën edhe është ndoshta deri diku edhe e arsyshme.
disa mjek mendojnë se nuk duhet të përulmi aqë shumë. E konsiderojnë si përulje, konsiderojnë, mirë për edhe unë e mendoj si jo, që nuk është qashtu. Mm-hmm. Se të ndimosh dikojna me siguri, si thënë poplë një fjallë, i ki plusat e zote nëse nuk i ki të njeri. Pa tjetër. Edhe nuk mendoj se është përulje, për kundra ze, të ndimosh poplë tantë, kur nuk është përulje. Unë jam gjendje 24 orë pa nalë leqë. Nëse është nevoja, edhe në kam shkoj. Nëse edhe ka ne jemi mirë njërë se ka ardhe dhe për indirimit natës, doktore. Shumë ke pritu, do të t'jeni mësu kështu me këta orar. Sa aktiv jeni? Të dytë, sa jeni aktive dhe sa ja dilni? Do të thotë edhe me orar të punës, edhe me... Po tash vetë vullneti për me bo mirë dyqysh minëzis për atë avdine të përfundu, për shambull orarin e punës dhe me do cirën, avdine dhe me vullnet shkon dyqysh. Normalisht. Ju, doktor? E jeni edhe me kujdestari edhe me... I kemi kujdestarit caktu me, do të orarët në rojnë me, do të gjatë mujit. Në fillim të mujit del orari edhe na caktu në kujdestarit. Mirë po, kur nuk jam kujdestari, jam paradite. Edhe do të një dit pas kujdestari se kemi të lirë. Mirë po edhe atë dit unë jam shërbim nëse ka nevoj për pacienta. Më lejot ju them edhe njëherë, sa ke pandemia, do thot bluku më i madh dhe kom shpreh vullnetin edhe në qendrën e kryesorit mjekësisë familjare në Viti atje prej nga jamun. E kom ma vit edhe pse nuk më kanë ftu. Kam pas mungesë të mjekëve për vaksinim. E kom a vit atë kontributin të amikom thonë që nëse keni nevojë më ftoni. Mirë po ka pas ndërkohë kanë ardhur mjekëtri edhe do thot nuk si thonë publik që nuk më kanë ngucë. Edhe është shumë mirë që pi aktivizojnë mjekëteri edhe dhe është zote që dë vazhdojnë për shkak që më smilon me dal jashtë, më smilon me ikë, se është një gjendje për momentin alarmante, për shkak se shumë kolekt me tash në specializim që janë vetëm ata kanë fillu të gjuhën do të tamsojnë edhe shumë, do të në klinikën ku jam unë vetëm një kolegi ka shku. Edhe 2-3 janë me dy mendja, me vazhdu këto apo me vazhdu jashtë. Do është zote që të ndryshojnë gjonat për të mire dhe më stilon me ikë. A është është një vërtet, trend, kështu, një tham. Trend i kove të fundit në rritje, fatkeqësisht. Si është gjendja? Është e vërtet, sepse ju jeni aty edhe e shini më mirë. A be exagerojnë mediat, apo popullata, jo, apo është vërtet një gjendje reale? Jo, fatkeqësisht, jo. Nuk është exagerim, është tamam realitet. A e ke mendu, doktor, ti ndonjëherë personalisht? Tham drejtën, unë e prej ordin e kam prej Republikës Maqedonisë Veriore. Edhe i kam dokumentacionin krejt Maqedonisë. Edhe unë mu të lëvizi pa viza. Pa problem. Edhe familja jam e jeton në Gjenevë, Zvicrës. Edhe kur nuk e kom po vetën, jashtë shtetit. Kur? Mendoj se kontribuat ma shumë muj me dhonë në vendin të em. Për fëmijët e mi, se unë jam i martu, mi kam dy fëmijë edhe një e presë. Mendoj se tu kontribu në vendin tonë e ja bojmë një, të them kështu, figurativisht një qirë dhe matë mirë për fëmijët e tonë që lindin, edhe dikush duhet me metë këto nëse ikin mjekët, ikin polisë, ikin ata, ka tërë kusht jetë. Duhet me nejtë këto me kontribu, mi dhonë zorë, mi ndryshu sendet për mirë edhe besoj edhe shpresoj që do të ndryshojnë, do të ndërmarrin këta të nalti diçka, këta qeverit, këta që mirën me politikë barje, besoj që do të vojnë diçka, nuk do të alon këtë gjendje dhe vazhdoj kështu. E që ndrejmë, më thuj, te që ke marrë profesionin e infermierit bashkë për me dalë jashtë. Sepse shumë i të kështu përboj. Unë nuk me thonë aspo asi, unë jam djali vetëm i familjes, e kam përgjithsita familjen, nonë e bobë, ama nuk i dihet jetës se si rrjedh, nuk muj me premtu kur gjë. Po, me gjithë qefën e kisha nejtë këto, kisha vazhdu kontributin të emdaj qytetarve, mirë po jetës nuk i ditë, ama na sireni kërëm shumë vlera. Të janë njës me këqyri historinë e kumbi tonë, na sireni jemë shumë e vlera. Për që ata dhe tregu e Evropian, përëndimur, ka dëshirë. Jemë të fuqeshëm, edhe ju ofruan po kushtet mirë. Mundësi, na, si të ofruat të rinjës tonë mundësia gjithë shka bënë. Edhe në vetë shtetin tonë me ofru mundësia, këto ndërtohet shteti perfekt. Po, vetëm se duhet marrë me një sprejktuit e jo me ikë jashtë. Është interesant vërtet prej 2017 statë që e keni numrin e telefonit në vetur. Po, atëherë kom diplomu. Po, sa kom diplomu, dhe thot rrethi, ingusht, vendi, dhe thot Vitia si qytet, lagja, ata që më kanë njoftë, dhe thot vazhdimisht më kanë ftu edhe kur nuk i kom morë
pare. Mirë po tash edhe në Gjilan ku jetoj, do thot, edhe aty ja kontributin tem për ata që s'kan mundësi me pagu. Çfarë shërbime që ofron doktor? Kontrollat, konsultat. E ku i kontrollon? Në shpi, shkoj në shpi. Në shpit pacientit, shkoj. Në shpit pacientit, se ordinatës tem nuk kam, shkoj në shpit pacientit, i kontrolloj, ja shuj terapin, edhe nëse nuk ka, atër kur kam pare, nëse nuk ka ai pacienti, në fjallë nëse është i varfër, në fjallë, ja blej edhe terapin edhe ja jap, edhe pse nuk është mirë mu përmend kjo. Po ne pe përmendi për shkak që nështë i nëzite edhe kolik të me që ma shumë, no, edhe ose dikush mëna bashkan gjitë neve, me bo si na mirë, mënu me bo mirë. E doktor, a ke mundësi ti me mi asiguru një shërbim të tjilë? Dhe se ndoshta ndo njerë egziston vullneti edhe qefi shumë i madhë, por që mundësit nuk janë. Këtu ndoshta dalë parëzit që përmenda për kushtet edhe për mënyrën që po i kene. Mun pagun shteti. Disa kolegë të mi nuk e kanë këtë fatë që mi pagu shteti, disa drejtime. Janë me vetë financim. Ata detyrohen me pununa për mjekësi familjare, mi mojtë kujdestarit, e me mojtë do thot me mrinje rogë e me orë me specializu ka. Unë e kom pas fatin që e kom marë do thot lomin e infektives, edhe më pagun shteti, edhe një pjesë që aty në të hullav, ka njeri ndaj, vetëm për pacienta, edhe do thot me që ato pare më ndaj i ablej terapi. Mirë po, ka pas njeri që më ka thirë prej Belgjike, prej shteteve tjashtit, më ka thonë, doktor, shko të filan barnatoria, ten 8.000 euro merë, do të banë, furnizohu, edhe une, ka pos njerës që kanë afru të hodla. O, sa mirë, vëndotar pasaj. Mirë po ju, une ato nuk i kom marë, se nuk du me pare me pospun. I kom thonë, nëse doni, shkoni, bani pagesin, kryu një krejt, vetëm të regoni të insa muj me marë, edhe cilat loje, se disa borna, për shemblë, pare cit mjekot nuk hipën. Do të më konë specialist i profilit caktum për me përshku atë bari. Për shemblë, janë metadonat e ato që japin vetëm specialistat. Dhe i kom thonë, shkoni, atër pagune, mirëni vesh, jo, unë me pare nuk du me pas punë. Mjaft ka pas raste që janë keqë për dora, si nuk du kur fari të kejtë e kur kushkur me gjitë. Kontributin tem, do tëtë, energjin tem. Pa e mundet me u regullu në një farë forme që ti mësë me pas punë me parë, por që pagesa me u kry, për shumë me parë. Që shprej dëshirë dikush, ashtu po, mirë po, une nuk du me pas kontakt me ato parë. Të ndrem? Si siguran parë në te? Dhe a ke mundësi, për shumë do njerë që the, ja ma atim një glikemi, një tension, një diqka të tjilë. Ju shkone në njërë të organizume, apo ju? Po, na jemë punë ekipore. Na jemë punë ekipore, ku këtë jemë me një vullnet, po normal... Jemi krejtë infermjerë? Jo, unë jam infermjerë, ka ekonomist, ka profiljeve ndryshme, po që kanë shprej vullnetin, shoqni që me kontribu. Edhe nëse une për shambull nuk kam, i thom një shokut, edhe ajmë minë zispret, me bo mirë dikon. Normalisht. Edhe qështu shkon, se vetë nuk mund është mja dollë, është përgjithsi shumë e mollë e vetë për këtu. Gjithmonë me recept mjekut, ase si një infermjar nuk udzon me dhonë një terapi në kryen vejti, po gjithë mund të e pyt nëjë doktor, ose të orientu vetë pacientin të doktorin. Ku du të me shku, po? Në kuën kur gjitha produktet pëthuaj se janë shtrejtuar, jeni në teren, ishin njerëzit dhe nivelin se ku mund t'jen kështu me ngjendjen ekonomike, sa mund t'i përballojnë ata këtë kohë? Fatkesisht është shumë vështirë. Është shumë vështirë sepse çmimet kanë ndryshuar edhe për artikujt bazë, do thotë, edhe për ilaçet, edhe për barnat, edhe për gjitha produktet janë shtrejtuar. Dhe është zoti të ketë ndryshime vetë, sepse është një gjendje momentale, është e papërballueshme, mendoj për shtetin. A ju përkrahin familjet në iniciativë të tillë? Ndihet, pa familjes mund. Faleminderit shumë që ishe sot këtu edhe ju përgëzoj shumë për të punë humanitare që bëni, vërtet është inspiruese për gjithë. Faleminderit shumë. Ja dashur shikues, ndaj bisedën e parë, tu t'i vijojmë edicionin informativ të orës 8, e ndjekim bashkë.